me Kopën e Lezës. Nuk është me fasi fare që Veriu do të jetë letra kryesore e lëvizjeve të vendosur në këtë fushatë. Edhe për arsyen se ata vlerësojnë se është e arritura kryesore, po edhe për arsyen se pjesa tjetër politike nuk është në pozicione të favorshme për shkak një do të thëja mungese të analizës strategjike se çka mund të përfitojnë nga situatat në betejat lidhur me Veriun. Pra në këtë studio i kom thonë vazhdimisht që çështja e Veriut dhe çështja e dialogut duhet të jetë ide e konsenzusit, jo vetëm pse është e mirë për Kosovën, po pse është edhe ndoshta e dobishme edhe për opozitën, sepse betejë politike e opozitës mbi Veriun është gjithsesi e humbur. Do thotë, pa marrë parasysh rezultatet që i korë, sasinë e rezultateve dhe cilësinë atyre rezultateve që i korë një qeveri në Veri, në përpjekjet e saj për shtri sovranitet në Veri, konfrontimi mbi të është i dëmshëm për opozitën. Pra, ko pas ko e kemi pas opozitën e cila ka fillu të kuptoj, ose është për cilë me nëjë përkraje televizijës, ose me dhe heshtje, por ajo përkraje, ajo heshtje, ka zgjatur deri në momentin kur një ambasadë bo nervoz, ose një ndërmjetës bo nervoz, edhe ka orë dhe ka shprej një mlef ndaj qeveris, një kritik, dhe pastaj kori opozitor fune kry për një avdet ju ka pashkangjit ehos së një kritike që e ka bo një përfaqësues i Bashkisë Ndërkombëtare. Rëndom në këso situata, këtu i konvenohen përfaqësuesi ndërkombëtar cili do shtetë që është, sepse i ndimon përforcimit mesazhit tij, po ai shpesh herë edhe nuk qon kryt për fatet politike atyre që e përkrojnë. Mërzitet për të arriturat avat shkurta të diplomacisë së shtetit të vetë që e përfaqëson. Dhe në këtë kësi të ndimi i shumë opozitarve për të bë kërë i kritikave të përpjekjeve të Albin Kurti, si me thonë, kjo është e pakoordinume, po na prish me Amerikën, po na mund qof, qyre, spengon Bashkinë Ndërkombëtare. Ideja është që na prishim me Amerikën, ylli, na prishim me Amerikën, o dole ambasadori Amerikan ka deklaru. Mandej, e ki edhe ambasadori Hill atje. Veç ideja është që unë e komparu. Si jemi na ata që muj mu prish me Amerikën, nuk jemi na që është, qyre, me kona të forë, mund të prish me Amerikën edhe ishim drejsh kur kishim dorë, asë jemi drejsh, asë jemi prish kur kemi dorë. E kom për obligim me dërgunin sa. Asë një rezultat në politikë të jashme që 4 vjetë, asë një njohëja. Nuk ka që kena lërzu për njohëjeve dhe maherët. Që që lërzu ke marë në bështetje për mujë antarësu në organizatë ndërkomtare, ke marë marveshe stabilizim asësimit, ke marë shumë. Ke marë liberalizimin e vizave. Jo, më të është marë liberalizimin. Jo, kur mëtë, qeverin Kurti. Ma është qeverin Kurti. A, ti ka sëllët? Liberalizimi është në qeverin. Apo veç pak? Amerika veshët, jo na. Amerika veshët, jo na. Po, Amerika veshët, jo na. Po, miro, veç Amerika veshët, jo na. Pse mu vesh në fjallën, Allah i lehë. Amerika veshët, jo na. Pra, unë me nëjë që ka qenë nga të më thëtë, kjo është identitet që ka ka thonë Albin Kurti, kur ka kërku trupa shtesë të forit. Besaden, ose banalizat, ose... Ideja është... Ideja është që nuk ta je, apo në ty fjallën, dhe pa yllën. E para, po që njëti stena, që ka thonë Albin Kurti për duke forma shumë, njëti të ka thotë kjo Amerika veshët. Është e natyrshme që do të shkoj fushata në këtë pikë, ekziston një percepcion i lartë i publikut që ka pas avancim për dallim, ka pas avancim të shtuar me prezencën e institucionit, gjithsesi me cenimin e funksionalitetit të Serbisë në veri. Do thotë, i cili ka qenë, ta themi drejt, jashtë marrëveshjeve. Pra, nuk ka marrëveshje për funksionimin e postës, nuk ka pas kur marrëveshje. Në më posta, Telekomi i Serbisë ka funksionu si një struktur paralele në veri, pa kur farë marveshje. Këto nuk e ka nëshru as Hashim Thaçi, as Isa Mustafa, as Hoti, as Kërkushiq. Nuk kanë qenë funksionale në formë të jashtëligjshme. Dhe këtu janë kështu veprime të cilat i ka marrë qeveria Kurti dhe ka ndodhë, pra, janë mbyllë edhe strukturat e komunave, edhe posta,
edhe dinari, janë dalë besa dhe zgjedhjet e Serbisë në gjithë Kosovën, në cilat janë majtë në fund të organizume. Gjithë faktu, janë e ka kriju një përshtypje në cilë shqyqën. Në 2013, ju po, dhe po, kretjë, në 2013. Funksionimi postës, me funksionu posta e Serbisë në teritorit Kosovës? Për mësë me funksionu. Për mësë me funksionu, pra daje. 2013. Gjithë a janë funksionale jashtë marveshjive, edhe strukturat paralele janë jashtë marveshjive. Nuk ka marveshje, aty pajtohem me ty, që ky nuk është të bo diçka jashtë konturave të asaj që i ka parapo dialogu në Bruxelles. Ti marrëthe atë jashtë marveshje? Ti tha i ka të arritur atë jashtë marveshje? Jo, jo, veprimtaria e këtyre strukturave ka qenë, nuk ka qenë sankcionuar me ndaj marveshje paraprake. Dhe po, nuk ka diçka që i ka leju mbrojtjen teritoriale.